من تريم ذلك كتاب رحمه الله عز وجل صلى الله عليه وسلم على محمد عليه الصلاة والسلام واجعل مشيرا فوق جبهة على شوك بيتر فاميل نتي شوك تي سيجر بسنك ذن بيجيطة تاجر اقاسون دير دينة جبين نقود شمجة كيوفي نورمان بردزي نورمان بردزي Allahu nga usia ti ka bërë që njerëzit të kenë profesione të ndryshme në këtë dunja. Dikush të miret me studimin e kësaj feje, zbjetimin e saj. Dikush të miret me shkencë, e dikush me zanate të ndryshme. Mirë po, kudo që ta kesh saktim, kudo që ta kesh kader, me qeni konsumar, kërkohet me te, me qenë ndershëm, kërkohet me te, me qenë korrekt në atë çka e vepron. Nga se kështu njëra në mësu në Islam. Në të kaluar të ndrua dhe zërë, në Spaj, është përhap Islami me edukat të lartë të tregtarëve arabë musliman në atë. Islami nuk është përhap, në spajnë me shpata, s'me lufta. Është përhap me drejtësi dhe korrektësi. Trektorët spanjollë, kur kam po edukatën e lartë muslimanëve, trektorë po flasë, kur kam po korrektësi, drejtësi, kanë thonë qëta qenka, kjo fejë që ka shumë pe gëmet ka njerë. Qëta qenka kjo fejë që peshti ka njerë me poni drejtë edhe kur është mërë katër, murëve, a është e Allah të rëzë rëgjë. A da jeta, thotë popullin, kas qetë. Dhe kundë që qetë jeta, da ka saktu zotin me qenë aty, tregohu, korrekt, tregohu i drejnë, lërgohu, mashtrimin, edhe nëse fitimi ti është, ti mu se mon një gjithë të tjetë. Pse ka qenë imam të kaluhu në sukseshën dhe mani kjo që në lavë, edhe sot përmendën ata, përshkak se Mualika ka qenë dhe djetarë dhe bizisme, dhe përshkak se ju ka shqit një diçka nga Mualika, e cila ka qenë të ndume dhe është bërë pa tjene shqitësit, e Mualika ka kërku që t'i kthejet falen, dhe thot t'i kthejet paraja, janë disë, edhe t'i kërkuat falen, përshkak se Mualika nuk e ka vërë, dhe se ka haru t'i kërku që kjo qype apo kjo palë të është të ndume, dhe nuk e t'ua qitimin e zakon që mor qitim e s'u të tjerë. Dhe kërë ka pojë e udhija një korekësi normalisht, ka pysë që ka është për korekësi, pëse kështu? Ka thonë se kështu rapsu me e fejë dhe njerëzit. E kam prënu si nga minatë momente, për shka për pojë se e fejë. Anda i ti mund është me kontribu për këtë fejë. Me i dhoni ma është mirë kësaj fejë, dhe pëse kjo e kojë për një moshë në një fejë, sa në shkallë për neve, por na me dhoni ma është mirë dhe vetës, dhe që jam musliman, duhet me qenë korekt, si në arsimu, si në punë shtetërore, si kundu që jemi, me të regu që njerë e kështu në edhe të poni si nga me të jemi të ti dhe nga të jemi të ti. Je në arsimu, me qenë i edukun që me majë drejtësi, mos me po pa drejtësi dalime me zinë njerëzve, zanzve, pastaj me i bërë të portë të mësimin me korekësi, pastaj mos me marë parën për së është halal, a qenë dhe rëzultarë, a qenë dhe është ujë, dhe thotë mos me po hine, në e mi njerëzë, ka i një një marat kore. A me të kush ka në moraj, ka e dukat familjare fetare, edhe nuk e mund ka mund me hinë qëtë një vend asë një dinar, asë një dirhem, po u kore halal. Sa e ti që marat kore, ka më rëshin e bladë dhe vend. A da e, a ka pos njerë që i ka josh pasurija të kakunë, edhe nga gjeneratët të arta, po edhe nga ta që ka mësh blenje, mune për nga mësëm, a ka pos për dyve që i kënë josh nga pasurija, dhe dëshuria për të njënë edhe kanë të ndu me po manovrime. Se spesë i si të shqitën në thesë, pa që jemi një më burë, ka ma pak kilogram, se a i thesë i si të është në bush në ujë. Para se me dalë në shqitë, po dohë në spesët në matë të ujë, në matë të vizdushën, i qëtë ujë, automatikisht a jashtë edhe peshë në spesët, po edhe jashtë në parësi. A dhe i ka pasë këtë filmet kaluar, por ka qenë kujdesshëm edhe i dhe moment që më të i kamerë së tamë që mos pilon gjemotën e vetë, shumë të vetë
me rangë si gabime. Edhe na kur dikush shkoje i thot, po vetë se thonë kur kështu të rata, mos ma shkoj se ka thonë gabime, kush ma shkoj kush binjeve, mos bën hile shqitin e tombje, mos bën hile shqitin e mjartë, mos bën hile biznise të ndryshme. Po zho, pa i s'ka zonë gjallu e ma kur mos më përsi biznise të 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 O që është punë të duha, së është punë të jemi. Këtë punë të tonë. Se ti po e hengonë shushti, ti po e hengonë familje tonë, vetëm tonë. A da ne nuk kemi qërë me po atirë. Ma anë që kemi në fare dhe në po ka vimë, dhe të nuk s'kemi nësë kemi qërë me të lëndë dhe s'pa ku nëse e shohë me sytë të anë, që ka e në kërë. Njëtë e sot, kanë e bine në dikime të vëzhëvarët, ishtë, se s'po fëtë, jo me I shala sot t'ja falë, po mërë e po, po t'i tush me reagu, po mërë sërë të ndimua t'i që më të kushtë e shoka, kërpimi është gabim, edhe nëse e mërë, a i që e ki do që të zemë rëzdo të mi atë regbejtë. Ta shumë një hadithi që do të flasë për këtë hadith rarish, sot me njëta mërë të zëgjë pasi që është mush t'i rëku me mashtime, me njështë me manipulime, në e mërë të tregtis, në e mërë të biznisit, edhe përfitimit materiale. Jo në bon djenjët materiale dhe e gjerë dhe Allah. Jo në bon djenjët për është dinartin e Allah në u këtë mund. E Buhaira e të regon një gjarje, një rrasë që ka shumë në muslimi dhe një më të një diju në sunenin e ti. Thot e Buhaira shumë i për jazra, me një rrasë, dhe një thërë ishte pejgamberi asë nuk e një cunë në trekë. Dhe të do pejgamberi, nuk e ka preferu me dalë shpesh në treg, nuk e ka preferu shpesh me dalë ku, po kur ka qenë nevoja, ka dalë, me vizitu me po, ku janë tregtar, biznesmen musliman, a mojnë drejtësi, a martrojnë, a traktojnë, a bëjnë hirje shqipjeli. Ka dalë shpesh me e filtru në gjematin, edhe me e hekën këto njohët që një losin këtë besin pas në islam. Edhe shpesh një ka me sa në treg, ka dalë në treg, a një islam në islam. Kaloj e afer një njeriu që kishte grupën të ushqimit me qimit. Dhe se ka honë që ka qenë grupën. Dhe pikapesa dëshjoj me fut, dorën e ti, edhe futin në thes, apo në qypit ku e ka pas kjo njeri grupën. Edhe pikapesa, kur e nëzori dorën nga thelsila, thelsila, e thesit apo qypit, me grupën e pomoqim, e dore dore nga dhe dhe poqe të dore jo kalore. Për e mëndonë i sot, me po a bëvolë të kënë të shqip gjumë, ose me po të shqip të kënë sveca, edhe me shku u poqeve, me jashti dore, thes, qka i mojnë i gjemot poqës? E shenë të vizorë, e po të pike 5 kore do. A poqë të atë në dishonë të ura, a bashku në qeta, Kur vjen inspekcioni i kontrollimit të letrave. Ama edhe hoxha nuk është inspekcioni i kontrollimit. Po do të di që në çdo që morën, po pin kafe, që po falet 5 mora mas, sa fina kon, me di që hoxha mor në me tamam. Se ky në zonë është gjeni 1 kg spec, jo, çuf me të bëu, kile me traktu, por ku duhet ta fina zonë që tash. Allah e lut. Skimi na mëna mos e çamo. Andaj pikëmesa, e futi dorën, dhe kur e nëzori dorën me po që ka ushqime është i njohë, dhe ka e lakshmi mrenda, dhe ashtë për këtu për shumë. Unë e me që morë me të fekti, me speca. Para se më hoqë, kemi shqip në qyshë në bajë që roftë, edhe ati që ka të morë, më ka për. Kërrejnë, me njështë, me kile, që ka të më shumë. Vetëm që ka me i fitu pasë të tiranë më shumë, dhe ka për, dhe ku në të Me shka të harë, Për nga me që nga me sa prakon të në vashën në presenë, kush, ma qëto nuk është pitire, që pa muslimoni jetë. Dhe në të dhe po që nuk përnë fërsa pojnë gjemi. Për nësoj në rolin, që në të dhe u. Ti që po në shqip të jeli, të rego u bjarë për të dhe njëzë që kjojnë në mozë jemë. Se njëzë në pasaj e pëshe, pa për që së volin me Shqipërinë, po që në zinë po fojnë sa i po Para se me dalë me vazhdo nga ditë të vetëm, e ka qenë ju një mirë biznis me shqip barë. Edhe kalon për të orë në manë njënë
верхом Божьем. Соломон Барух сидит над различным. Это не закон, пайчи же порно, не манипулирует. Пушика пайчи, порно, бога и пророче, киош тайм, киош тратор, киран, он и вечный. Та се не пайзон ти пророче. Он омалит, что он есть, что он сидит на потоке, как и дальше. А не ты не сидит, не шел, как он пирает. Это и он и фирм не бизнес. Не его отсадаришь, что мы тестуем, как он шел, как он пирает. Medit, iar uite, interes cu tine, spune că e mai mic tot. Mă mie că nu să ne mor, nu tot, mă mor și-o. El fi că face pe de credință. Acum, el nu mă mă am cu, pe la ce la firma, dar între noi, vești sus pe două gazete, să îi propui gazete de la motoare pe știință. Dar la motoare e povene nevede, o la prenoare e povene nevede. A de pica mea să am, dur pasoarele, e poate gine tușit. A face grâu, ca și două mii de stese. Ori mă înțeleg dorme ca poate să poate dacă știm renda. Le se poate dacă știm renda, automat de chești trei se care pe șupa așa. Mos pe ați fi de un gram, de un de chin. Dar e lucrurile o locul. Cu răzutorul iar cheși. La o tici un ușet. O prăroare cu ei fese, e chiu și mi. Având în calzut și haos, că și-a fi motiv. Se pune tot. Qëfar është kjo? I tha, ja është të barë, po të regojnë drejtë, të të folë, kur e mune gati me qitë me shqipë në bazarë, këtë thësë në ushqimin, e kumëllojnë jashtë, ka ra shqimin dhe e ka bot një. A ka dosh në zirë, a që ka dosh në mund të vidit, më në zi, ka të reguar që në vetë, tha pika me se në po thot më pas kur më kalzu i drejt 100%. Thot, ishe buhë për shku që shpo të thokone. Nese për në mërë pas ka da u këshiru, pëse nuk e qiti që atë këshimin e njën për një këshim për një thes? Pëse e lonë të thes? Pëse se lonë të ndumi për mi atë mirë më rrë? Kushe po këto që po? Ti të qëtë pjesat, që qëtë kumbira, që qëtë pashtiqana, për mirë partijonët së vizdo vizdoj, mundët së vizdoj, mi nuk ka mesi dhe thesit ka në cira kretë. I thonë për kemesa për zemë, pas kërok që i kushin i thonë, se që do që e ka kërok, se kërok për mirë partijin e mërëna, mi disë, mos më bërë një që ta? A dhe për kemesa, i tha, unë e punë e rëgullat për ti e, me shkëse në këta thonë, me në vëshë në falisën i në. Kush më emë, kush më ashtronë, kush do gjerë kush të gjerë. Ka të muslimani si është eranë. Muslimani pjenëzën për një përbore, a ma si shkjerë parinë të fetarë, shenë të tyrë, për të mirë. Kudë që apoj, ja më nëzën me një punë, a e është korekt, i drejtë, edhe njerëzit, lakmojnë. A beson e sot që, në nëso përbore ka pas për aqyjime për fetarë, ka të që falen, kështu më rallë, ka mjekër. Sot, që ka thënë edhe që ka publika, që ka përdojnë? E ka në dëshmu që fetarë të ma dejnë punë edhe ma si gjezat a që së falen. Ska në vojë, ka dhe këtëm që s'falë që është përrek, një në tre. A ma shumit që në rrasë të vata që i minë sejtë e zhëtë gjërë në barë, për për ku se din që për qatë dina o të në që e mërë për në më dhëri për në më të zhëtë. Ka dhe këtëm që falë që më shkru në për lajka, s'fa thëm, njërë dhe treja. Mirë po, ata që s'falën din me më manoni në ma shumë sa ta që i minë sejtë dhe më fazë e më qenë. Kjo është realitet i pashkanshëm dhe nuk ma në me kukuj me djerë pas për kushko prej, merë si Islami ka qefë kutë që jeti, edhe do më ideje, a je arkitekt, a je ingjenier, a je pjekës, a je dhëtë që ndesh kuzhinë, ka uqë, shetë leta, mjarë, shetë qërshë, provonë një shka, bujë, mos në bo i, mos në bo bujë një, e thimë për shi e dhëtë, sa me i kimi një rrugë oma, me naftën të mëndër, i kom i një rrugë, mos në bo kimi mjetëra, pas më tërë. Me në thëmë, dhe ama 20. Shfarë ore këmë të rëmë përshitë, qatë filan ore, so i po, të një djetë që mjetë, me përmë që o djetë, që o djetë 4.000 ore. Zërë përshi, mërë e qëtë përmë pitimin, edhe që këtë njërës më lëmë e fitune me Allah, ka në janë natë, janë ma mundësoj njërës në më këtë dërshë. I të dyroj njërës në po më në urime me rajë, të jetë me po të. Njëri sa metre
ora asta, înainte că vor să vină. O să începe Shko-lid-mi-duj, se kompusit grune. A fost nuk më mirë një vesh me duj, me metra, nuk më mirë një vesh me duj. I qëtë pasat duj, ti pa mujë qikash pare, i qëtë diqin, ti pa mujë qikash. Qka më ki për me të zërë, vetër që më fost, një në 75 duj, më ki 6 duj, më ki 65. A i qëtë i thot, me barë, ti kemë me, me i zhëru shpijë. Edhe, sa ka dorë, jo, vala, unë i thot së parvesh, unë të lehë poqë, e ti ma mirë, unë i jo, pa qi, unë i jo profesorë, së di une, ty më të apesoj këtë punë, ty më morë mëse, sa për të qenë metra, vala, thresht e tarë këtë dorë, o po, o po, o ke i shkonë, i beso njërë që në më bëta, që ka rajtë e më qohë vetë, vjena i qenë të rastë që të pi qaj, po të hajtë përë një mojë që më prasish së usaj pa shkejeme, 294, lori, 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 shkonë të rëtë Pse dhe vlove, pse dhe... Po ku ishi ka jemi nga vjeni a ju. Që të vemi bashkë e dojnë. Më në bërë që jam fund ka të më të mama e që ku të kohë. Në shë e ma vlove e... Që të më majtë pojtë të gjëzunit po. Pa ka në pasë të juve. A të ka të mërë ka mërë ka po njeri. Edhe nëse e matë me zemër pasë të mirë, ka vonë Allah nuk në përgjësi. Që mu pa që të mërë? A më balon e ka Sa të shqipi me hundë bërinë, pra të metra, katorë, pra vlogë, në se poqet. E të shumë, shumë shemë i tjerë, po që mod me të regu që nuk do me thonë që nuk je poq, s'ka në vëjtë mërë i drejtë. Nuk do me thonë që nuk je pëndorë, shëndësi, s'ka në vëjtë mërë i drejtë. Ku do që je, qdo i ide, moj me, nuk shef shefi, nuk shef pëndori, nuk shef kolega, është një zotë i cili nuk flenë kurë. Nuk lodhët kur, nuk kodhët kur, që kimi ti dhe përdojnë qdo kun, ati nuk ikë asë gjërë, të gjërë qdo gjërë, shemë qdo gjërë, ka më në njërë. Allah i thotë edhe që kohë dhe sfinë për të livritë që ti të dojnë në sokar, e dhjetë zotit se mi livritë, edhe më rrënë që ka ti, që ka për përdikët në gjokës, edhe që ka dhjetë zotit, ka përdojnë qdo mërë avurë. Edhe thotë po pëllë, me hile, ki vjellë të shka, ki marë të shka për drejtë. Mirë po ki me vjellë dhe nërë atë përfesi që e ki marë në të kushe dhe avani mëndë. Për të sfile, ka thë për nga zemë që i ka bohë dhe dhe të shka për adresi. Shumë i për të kuftaj, në shkoj të bipe e halë dhe ti që është ronë, me thonë të kuna, bada ta ku me zëllu shmi po një pasat ka dozë këmë mëmër dhe qëve ju ma qëtu. Shumë është zovë se aj që ti po i drejtua shumë të mëmër e mi. Edhe nësë në pasat e ti. A më gjithë si njerë, na mëmër edhe ke pola. Që e pranon nga bimin, për në më mërë dhe kërë pojnë që e akseton nga bimin. Se të kush në fjumë i pasaj me lashtim këtër shesh, edhe mashtimin edhe gavimin që e të kimo. Andaj për pojnë sahabët, nuk kanë qenë përgabu shumë që mojnë. Kanë qenë djerë si kamë, kanë frimu, kanë rrëmë në shimë, kanë pi, jo lo, kanë flejë, në njërësi. Mirë po, ata kërë ka punjë e qitë, kërë ka punjë e qitë falje, s'kanë më të masa. Dhe në vahë, dhe të falë të kohë, nuk po du po punë dintarë, shqiptarë dhe i gabimi që këmë dhe i neje. Arsjetoje, pëse ka folë kje qajë, pëse këtë tërë ka shti, me po këtë vebrim, thuj dhe shte ka pasë të jashtje, unë e së në ditë posie, unë e po këtë vebrim, ku po atë vebrim. Allah, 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 nëse ne i menagjonë qëtu situatë dhe gjenje tona, familjare, kolektive, shëshore, me lejnë Allah, për të gjerë këtë posë harfri, kemi me pasë me kuptim, edhe nuk kemi me qëtë një gjithë me sënë që dishëm, nuk kemi jakohë me një gjithë me kishë gjithë gërimi që në ka ujë. Andaj kemi një ojë së në mështë këtë potë halë akoma o gjëmatë, me doshë një gjithë, me arsëtu një gjithë, edhe me të përpër një gjithë. Kurën e kurës nuk kujtuat për histori i islame, që kemi me pasë nevojë ma shumë na musliman në punë grush bashkë, se sotë për e sunit. Nuk besoj që kiameti ka qenë ma afër se sa këtë që ne përjetoj. Po dojnë në sene që me paspas dojnë, që ka marrë që janë kiameti dhe kafën në mërkoj. Mi thonë në lopë pas Allah i më dhe bikut, që shdo për ndrova të sa këtë atë malë e njeri më më këto. Kafën se më! Pra më sënë para se mama me flejë, shka me kuve të rizorvesh, mi thitë të rizorvesh, Allah në shpëzit. Po të bëjnë në vazhë me e. Dojnë në vazhë, Turbi, për nga të ata burra të kape, për nga të papa të mazdi, dhe të fukoni për një kanale,
fizic, psihic, pe nima bun, spune e nu. Și te vedet pe mănoi buri, am alau ca un bun de mată mă se gă, bun, druia ta, nu, bupa bun, spasă de ide. Tu dorși ne dorși din normale, să o păi vedea abnormale. Și ca me vădu ligin ce-ți ca nevoie, mă martu gruia pe me creu în spii măriuri artificiale, për mes për mëndimeve të ndryshme. U me me gjemë në gjia, kure ka këtë një gjysh, kure ka këtë një bakë, kure ka së gjysh. Të këndimin e atinizjana, të një kërëmë në qërëj. Lejtë pësismi se patë më ardhë, petër do për avalin dhe rohë se patë më ardhë, tash feminizmi se patë më ardhë, tash dhe dhe ardhë kjo, ma ne me të kërëmë, se më rikru, plus, mi adhon drejtën edhe burë, që ka me po, edhe burë në punë të tipa ku i lehë në me kumë të lehë. Halo! I ka orë kërë bova të tjeshtë të vojë motë. Ti bimë mas vjetës. Koni me gjakë më sejshde, unë i pari si uroj që përsta qënë kërë i pësjevde. Allah më shë në të nëmë përshka të me një në të lehë, se ju në gjuhë peshë njësit. Rëmë të lehë të hadimë në bimë e fërë e su të halë në minë. Ka po do me ka njëzëna, kërë ka po njëzë që në gjuhë din. O Allah, mos në të nëmë përshka në gjëtetve, se sion të di që e të po. Dukë është të poshë të po përshka këpare. Dukë është të po këtë dëmën përshka këtë emancipimi. Dukë është përshka këtë se me qenë qenë dhe mëmenjes. Njëzët që mos dojnë, veç më folë për te. Veç më ponë qenë dhe mëmenjes. Dhe një për shtu. Kreshtonë s'kam pasë në mërë statuta shkolla, s'kam pasë të eksekunit. Ka pas dhe tërbije, ka ti kushë punë plapi, kushë punë i madhe, kushë punë i bugli, se cilje ka pas vjetë në vetë. Sot ka uke, nuk më kujtuat, nuk më kujtuat dhe për vjetë, që ka pas, këtë uke, ka pas ma ma, po dhe jesë prisë ka me që këtë zuë, hala ka ma ma dhe së ka përë nësot të ti që ka pas. Mos të apim punën me i rrë të mirë Allah, edhe me nërshirë atë sotë dhe zutë i edhe leve që kime mirë patë, bak dhe për punë. Qysh në nëronë zutë, edhe nëse ne imi të uala, po nëse ne kjeshtë se në rritë një zonë, nuk e folë një të vërtetën, nuk e mbrojnë të vërtetën, krasë të qive, ka thonë për gërëtëra, Allah ishë ka të manë të të njërë, ja Allah, që rrëmën të bëket popu, o Allah dhe njësojnë këta njërës, përmjësojnë të gjikën dhe mengin të tëre, dhe më nëse të jetojnë në të shkojnë e pasë në skapën, dhe sa kërë që ka këtë njësu, o Allah në rujë këtë mendje,